Kompania telefonike Mërgimtari dhe Mërgimi Travel nga kati i parë i Bezistenit Strugan. Kompania telefonike Mërgimtari ju mundëson biseda telefonike ndërkombëtare me kualitet të lartë të zërit dhe dëgjueshmëri nga 8 kabinat telefonike. Telefonia Mërgimtari është e vetmja kompani në Strugë që ju mundëson biseda të lira nga shtëpia juaj me kartelat Mërgimtari duke u paraqitur në numrin pa pagesë 0800 9100 në çdo kohë. Kurse kualiteti i zërit gjatë bisedës është shumë më i lartë. Mërgimtari posedon edhe internetin më të shpejtë në internet klubin i cili ka në dispozicion 10 kompjuterë. Mërgimi Travel ju siguron aviobileta për destinacione të ndryshme dhe atë, relacionin Ohër Cyrih çdo të shtunë dhe të diel me kompaninë e mirënjohur zvicerane Helvetic.com, Ohër Vjenë çdo të diel, Ohër Düsseldorf çdo të shtunë. Mërgimi Travel ju siguron bileta edhe për Amerikë, Kanada dhe Australi me aviokompanitë më të mirënjohura në botë. Mundësi e.